Po nuk e di çam kapi, po u trema gjumë çova direkt. Bërtit me gjithë gjatë, dhe erdhën gjithë që ishin ke balkoni, vllajti thoi i ke me të rreshën poshtë, zvarr, kapi zvarr. Ma e mërgullu shë i Zilik ishe gjithë, gjithë i basani. Nuk dhe mlajke, gjithë i basani. Nuk da është ka papi. Gjash mujë se pashëm varin e mamit, që isha fazë depresionit letë. Ama ku kam mika tjerë, u shema, i që kisha mamit dhe halë. Nuk e shive do të fotë më dhe. Gjere puna, banë gjithë telefonatët, pasaj erën dy tezët. Në motrat e mami që u kujdesen ke shpia për gjitha gjanat. 6 tetor ditë me shi. U zgjova mami s'ka të ma frymë. Ishte momentin e fundit. Me vrap Tiranë oksigjeni. Një oksigjen kështu portabël, që më tha ai doktori, më dha një numër. E kam sjell. Ja montova unë. I dha tezi e ushqim, pivë dhe ilaçet. Hi Dana, hi Dan. Ah, no, yeah, no, mos ja fut kot mos. Olhemos. Ja më dha marrë më. Hajde, kështu, kështu që filloj qaj ma shumë, pa hajde, hajde, njoj, njoj, hajde. Edhe pasaj ma në shtri. Ja, kështu ke divani, babi ke koka, normal. Edhe i ko shtri pa tonë se kisha dy muj që mështë tja gjumë. Spitali e jo, jo. Se qoba të ki spital tjetër, që është një njofë shumë. Në Tiranë, ma njofë. Ma i njofë, a i është. Gjumë atje. Thash, i thash babi për shrijem pak dhe shumë. Që të somi që i këtë shumë, babi, mirë, ma shala, mërë dhe frimë, e këtëm. Filojt mërë dhe frimë. Po nuk e di qam kapi, po u trema në gjumë u qohë direkt. Direkt e dhoma, A ne i thash babit. Thash më qa përba mami, tha mami po fletë. Ke kana që. E këtan, ke kana të ma që është jenë mirë, jenë mirë. As i reagit. Që që ishe më atlet e shu si për këtë vatit e ka majtë të. Bërë tit me gjithë gjanë, dhe erë thënë gjithë që ishe ke balkoni. Vlajti thoi i ke me të reshën poshtë, zvarë, kape zvarë. Pona i këtë mami, babit në kërë tjeder. Po nuk është e mirë të bërtasësh, kur dikush po i ikën, e këtonë, unë këtë bana. Kom fa më të dysi. Ditë për ditë i kujtaj, asyto. Ditë për ditë. Pa mu me babë në dihe, gati mi. Ma e mërgullu shë i ishë. Zilik ishe gjithë, gjithë i basani. Nuk dhe mlajke, gjithë i basani. Nuk da është ka papi. Kjo me jo, u qaj. Po është natë, këti themë o një me. Se më thojmë u gjithë, të tuj të edhe, të tuj kështë, të tuj halë, dhe të thë. është natë e rëpër. Tre vjetu, fillin nuk i e shpinë. As me babin, se i ra paradisë babin. Po ka pa babin që erë nga punë nuk t'i se, gëjta duhet lartë, po. Dhe jo zotë mërë mu, që të bëjmë anë. Direkt njëzme ke neurologu me vlajnë, morëm i lache që erë një babi mi që e preko vetëm pak buzë.
22 tensioni. Unë për nëjë kam bëgë të dyja, për do me thënje. Kjo po djetë, edhe kjo, zërëzohet e sire, se ndërëzohet. Lene ti depresioni që ka lovë, nishtë nuk ishe për mamët. Pasirën po, nuk ishe për mamët. Ishe thjesht nila pa punë unë, që unë i 3 ditë maksimum nuk e nila pa punë. Njeta i mund që u fiksova për hitë gjatë. Njeta pasirën se të më shqipë që të përdore. E i thajmë atyre. Nuk e vrasë më mirë në parë si gjatë në bote, ku miku dritë asyrë dhe mu. Dhe në shajnë, babi 6-6, punon e koma, doli pensioni. I ka unë, se babi e ka që këtë zemën, do me që mu ka puna. Pra nëjës për bandë e letët e pensioni. Për jo, jo, qoj zoti, kallova me makinën time, ke siguracion dhe to që anë këto. I ka tje, pap, 300.000, mashallah, pensioni, 50 vite punë. Edhe 1 milion lekë që merë, montator. Edhe 5.000 marë unë, 2 vete që e vendet, 2 milion lekë të fusim shpi. Po... Nuk e di, po... Unë se arroja sa asmit. Fjale nana, fjale madhe. Edhe pasëve në sushën për gjithë. Edhe... E këtoni, jam rritë, më falë, se e mjëllë nuk kam ma shumë. Unë... E themi a them gjithë, unë jam rritë me smirave, unë nuk kisha nevoj farë të punojnë 16 vjeqë. Unë janë ti për falimni e shpisë që ma ka fut t'i dinë e punës në gjak, të dy punëtore dalumë, si mami dhe babi, edhe vaj, se unë fusja tërë shumë legë shpi, në sensin që mund kisha maru, shkolli me marovone, edhe fizioterapisin që përbaj me unë. Mami e kishe dash që është gjimnaz, i dek infirmeria, ginekologu, thoshe mami mu, mi i këshu dek ginekologu. E këton, i thojnë, për jo, e ma jo, e në presajt, aplikova direkt, takova zyshën kujdesarë që kishe gjimnaz, ta shumë përmej, bachu, që shumë të marë, vetë në dëshirë t'kesh, aplikova direkt, papë e fitova direkt, huda 10 lanë, do li fizioterapia, atë e doja, e që përvaçdoj një bason. Për mami të bu. Ja 2-3 amanete i kam më ka mamë. I vogli i më thoshe gjithë mamë. I ka thënë doktoreshës. Nuk i këta pa rëgëllu të voglin timës. Ku kam ikë mas 6 mujës se pashëm varin e mamën. Që isha fazë depresionit letë. Ama ku kam ikë atje, u shema, i që kisha mamën të halë. Nuk e shive do të fotë më dhjetë. Pse se... Këtë i gjanë që më kapi më vëtërë, këtë për hisë gjanë. Për hisë gjanë, u fiksovën dhe, a ma kisha gjatë mirë, e thua e vetës, o e nësi e mirë. Ja, thua e vetës, e këtëm, nuk jemi mirë, dhe i sa i thash brezirë. Brezirë të që, po që kjese mami, i mena shetë a lartë, ore brezirë, nuk e kam ka mami, e mërë, tuk të dhëmë, që është ke njërë logo për jo. Po, e tha dhëmë, njësë, mori telefon, la, orare, diga, jaku ja. Mashallah, që gjë zonë. Me njërës mirë, këte dhëmë, lafin e mirë dhëmë. Ama kam qenë dhe që, që ja besim njerët e t'ka bu, që ma kanë... Nëhëj... E këtonë? So, këm posë në shtetë... Po prap, i me, them, me bine, nuk... Vetëm dalën i me një pasanë, po nuk dhe thot që unë s'kam shoqë një e gjanë. E këtonë i në? E disë shpallat e disa të randë e kamë. I me kam peshëm e shpisë, familjes. Êshtë dhe babi, normal, që e rajtë këtë jetë sa më gjatë. E këptoj një, pëse nuk e gjenë një gocë. Që më thonë gjinë një gocë. Pe që e burë, unë se e në gje. Po ama unë du, fillim du robin e mirë, se do kalosh jetë. Po shëqyrë mami këzoj njipin. Dere sa baj vjeqë. E këzoj njipin.